Shkupi do tjetë nesër dhe deri më 23 qershor dëshmitari paradës homoseksualëve. Lajmin e bën të ditur portari Plus 24, i cili pohon të ketë pranuar para lajmërimin zyrtar për organizimin e paradës së parë të homoseksualëve në Maqedoni. Sipas paralajmërimeve, shoqata që avokojnë të drejtat e komunitetit LGBT do të organizojnë një mori aktivitetesh dhe ngjarjesh në Shkup, sikundër janë trajnimet, ligjëratat dhe debatet mbi të drejtat e komunitetit LGBT. Manifestimi thuhet të ketë si qëllim ngriqjen e vetëdijes për këtë komunitet shpesh të përçmuar.